Skeç kuptim, ola, skeç kuptim. Ola, skeç kuptim dhe pikë. Po, bra, do më pojam të gojë. Dhe, vazhdo me thotë, ku tjetë kështë? Po, pojam të gojë, Graciano. Kështë mund të kalush me qeshme, të shi. O, njëri, po kam gjithë ditër, kam gjithë darkën. Kam gjithë darkën, ta shi pojam të gojë, Graciano. Dhe ishte me bërtitme. Jo, se kjo boni s'kenu nishën shumë e qenë. Dhe me bërtit edhe me qeshme dhe kërkoje njerës për të vitu situatë. Do a me ikë po sepse kjo skema boni qime të traje, boni... Po se nuk është pak ajo që të suaj. Po se nuk është pak ajo që të suaj. Po se nuk është pak ajo që të suaj. Po se nuk është pak ajo që të suaj. Po se nuk është pak ajo që të suaj. Dhe këtheve ka po me në dhëmë të rëpime, dhe putër është mi fjallën qaplet, dhe këtire, dhe thire ju dedën për me u largun nga situata, pasaj sot të po e këmë thonë, jo se këmë thonë, po e këmë thonë, jo se këmë thonë, si puna e finale, se dvetja dënë me shkua jo, po, tani thu jo, tani thu jo, tani thu po, dhe pra vazhdojnë, talësh me mu me këtë fjallë që ndodhe, mëreve ca e pone, është evidente gjithë qka, shijet gjithë qka. Nuk po i bi për këtë situatë, sepse unë nuk isha, kësh... Mu ma shumë, unë ma shumë, mu ma shumë po mërzit fakti, që nuk unë ndodhe me një cepë, me marë, me thonë meriton kjutna, me thonë meriton kjutna, ha dje folëm këtë mua betë. Ti, ti! Jëmë kamera, mërë, jëmë kamera, mërë, gjithë që jëmë kamera. Si ma the, unë njoj, ma për neshe që dojnë me marë, mës me kesh kështu, me do, me u do që atje dhe me thonë farë, ishte këtë shkuptim, se dhe unë njeria, mund këtë shkuptu, mund të thonë qësë mund këtë shkuptu. Po i këse, ta një unë të kam, e di ku sheshu javë një më meriton. Edhe ma ke tërgu gjatë gjithë të rukëtimit, qas ke bo, qas ke than, qas ke shaj, qas më ke përdor. Mare është normale se munde me dhe onë më ke qkuptu. Qas më ke përdor të me. Se ndodhë njeri ju ke qkuptuat. Po të patën mirët, ndohet me një cep shpis, ndohet me një cep shpis, vetë falë Francesca, kludna, ndohet me një cep shpis, vetë falë, ndohet me një cep shpis, fletë, thot, keq kuptim, se se ishte kjo, jo se smerësh me mu, e mere, o qashtë të rëzikshme, qashtë të rëzikshme mu marë me mu, joni që kuptën ma shumëti, dhe u më nove,